Në prag të largimit të tij nga Shqipëria, ambasadori amerikan Aleksander Arvizu ka zgjedhur të kryejë një vizitë në qytetin e Vlorës. Arvizu u prit nga kryebashkiaku Shpëtim Gjika, I cili kishte rezervuar një takim të posaçëm në zyrën e bashkisë ambasadorit amerikan. Arvizu në fjalën e tij shprehu falenderimet për pritjen e ngrohtë që I rezervoi qyteti I flamurit, ndërsa cilësoi festën e 100 vjetorit si një nga momentet më të paharruara të jetës së tij. Vlora është qyteti I parë që kam vizituar. I kujtoj të gjitha vizitat në Vlorë, por ajo për 100 vjetorin është e paharrueshme. Është e trishtueshme që më duhet të them lamtumirën pasi banorët e Vlorës janë kaq mikpritës. Faleminderit për këndin amerikan që qëndron në bibliotekën e Vlorës. Ndërkohë kryebashkiaku Gjika vlerësoi pozitivisht punën e ambasadorit Arvizu dhe u ndal te kontributi I tij dhe e shtetit amerikan për gjithçka që kanë bërë për vendin tonë. Zoti ambasador, ju falenderoj shumë që I latë gjitha nga zhime të uaja dhe sot erdhët në Vlorë. Nuk kishte se si të ndodhë të ndryshe se të një gjithmoni të një mbaj frenësime të uaja. Ma përmëtuat para fushatës I para se të largohem do të vinë Vlorë dhe unë e qmoj shumë. Bete një unik I qmuar I qytetin Vlorës dhe nëse më dojoni do të isha I lumtur të isha edhe unë një të juaj personalit. Pa kohë më parë, bashkia e Elbasanit I akordoi ambasadorit Amerikan edhe titullin vlerësues ndër qytetit.